Një lajm super që vjen nga Dardania dhe pikërisht nga qeveria e drejtuar prej Albin Kurtit, si kurrë më parë pa Listën Serbe. Indeksi Global për Krimin, që financohet nga Bashkimi Europian, nga Interpoli, nga CIA amerikane dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, e ka rritur 34 shkallë më lart situatën kriminale në Kosovë si një shtet të paqtë, të parin në rajon. Dhe Gallupi e tha muaj më parë, javë më parë, më falni, që pikërisht Kosova është e para në Europë për paqe dhe qetësi. Vraponi Dardan, fluturoni, marshoni, po mos kaloni nga Serbia që të votoni pikërisht për heroin e gjallë të shqiptarisë, atë që po jep të paktën zemër mbarë shqiptarëve se neve bëhemi shtet. Ne dim të jetojmë në paqe, ne dim të ndërtojmë pikërisht atë shtet të mohuar padrejtësisht nga kjo Europë që na ka coptuar. Ne t'i themi trak e trak, cep e cep, jemi shqiptarë dhe do ndërtojmë shtetin tonë. E bëri dhe Lista Serbe, e vuri foton e Vjosës, e hoqi Metohi. U dorëzua pikërisht aty nga ku janë mbathën vetë, se thanë Albini do dorëzohet. Por jo, Dardanët përsëri, me të ndjerin dëshmor Afrim Bunjaku, e vulosën përsëri një mur, një gur në murin e madh të shqiptarisë. Fitore!